Nga këtu drejtua lufta në një pjesë të madhe të vendit. Por, tek tani gati 2-4 pas çlirimit, është përgatitur një plan që ruan namin objektit të shtabit të zonës operative të Dukagjinit. Kryetari i Deçanit Bashkim Ramosaj ka publikuar projektin e një memoriali, i cili si pas ti shpejt pritet të vihet në jetë. Jemi thuj atë 20 vite mas lufte dhe ky monument tani nuk është ndërtu, po sidoqë të jetë në vitin 2019 ne fillojmë me zbatu këtë projekt. Krejt këtë projekt kap një vlerë prej 3 milion eurosh që do ndahen edhe nga komuna e edhe nga qeveria. Nga kjo objekt në Glogjan nuk u menaxhua vetëm zona që sipas drejtuesve po llogaritet të kishte rreth 60.000 luftëtar, por edhe ushtar nga krejt Kosova gjetën furnizim me ushqim e armatim. Vetëm prej komunës Deçanit un jam i sigurt se 20.000 ushtar kanë qenë vetëm për furnizim. Ndërsa sipas ish ndihmës komandantit të logjistikës në Dukagjin, Mustafa Selmanaj, ky vend ishte ndër përcaktuesit për liri. E ka pas djalë 18 vjet e ka marr pushën, nuk ka ditë. A ka pas një pushë në dorë, nuk ka ndonjë as për te, as për helikopter, as për ballon, pse ka qenë entuziazmi i fortë i trisë, dhe ata tri na kanë pruhet liri. E ndër më meritore të krejt këti vullneti, Selmanaj thot se ishte pikrisht atër komandantit tani kryeministër Ramush Haradinaj. Ato kushtet sira komandantin e ka shti me qitë plosin në këti objekti. Edhe moralin krejt ushtarë të mërshim pas kemi tesë. Duke pas prasysh krejt këtë histori, shëndrimi që do t'i bëhet kësaj pjese, nuk do ja humbë edhe objektet që dikur ishin më të mirat të mundshme për ushtarët.